Kërkesat në rritje për energji dhe gaz bën që edhe Shqipëria të përfshihet në projekte të rëndësishme. Në Vlorë synohet ndërtimi i një qendre për gazin, që do të rrisë edhe më shumë rëndësinë e vendit në këtë treg. Kryeministri Edi Rama në vizitën në Azerbajxhan, me ftesë të presidentit Alijev, vuri theksin tek gazifikimi i vendit. Po përpiqemi të ecim përpara për gazifikimin e vendit, duke mbështetur në përvojën e suksesshme me TAP, synojmë të ndërtojmë një qendër gazi të lëngshëm natyror në Vlorë. Zbulimi i rezervës e hidrogenit në Bulqiz shton edhe më shumë mundësit për vendin. Shkencëtarët thonë se bëhet fjalë për 55.000 ton të gazit të lëndshëm që rrjedh në gjendje natyrore. Për këtë kryeministri Edi Rama shprehet për përgatitjet të projekteve. Në këtë drejtim nisja dialogjeve për hidrogenin e gjelbër në kontekstin e korridorit jugor të gazit është shumë e rëndësishme dhe përmison edhe njëherë vlerën e kësaj nisme vizionare. Gjatë vizitës në Azerbajxhan, kryeministri Edi Rama së bashku me presidentin e vendit mikpritës nënshkruan dhe marrëveshjen për heqjen e vizave mes dy vendeve. Pozicionimi i vendit në rrugën e gasilësit transadriatik e bën një lidhje jetike në korridorin jugor të gazit.